Rikthehemi, rikthehemi për pjesën e fundit të kafeshit, miqtë të dashur, për këtë ditë dhe për këtë javë do të flasim për një shfaqje vërtet interesante që e tejkalon pak eksperimentin, sigurisht nuk po flasim për ato banale të institucioneve si teatri eksperimental, do të miqëra fjala, do ju them një lajm pastaj. Kam në studio, miqtë të dashur, dy artistë të rinj të tmerrsisht interesant, ata janë Klodian Gjonpalaj dhe Endrit Ahmetaj. Tani që të mos ngatrojmë edhe një herë. Klodiani dhe Endriti. Endriti është dhe aktor dhe regjizor, Klodiani vjen si aktor. Thjesht. Ata thjesht edhe komplikuar e dini vetë pastaj. Megjithatë, ju keni ardhur këtu për një shfaqje që quhet Emigrantat. Është një dramaturgu polak që quhet Slavomir Mrozek. Dhe çështja që nuk do e bënin në teatr, do e bënin në terren, do e bënin në rrugë, do e bënin në jetë. Dhe keni zgjedhur një pallat në Kamëz të pabanuar. Për shfaqjen tuaj. Kjo është geniale para punës. E dyta, kush do ju shoh ky pallati rrezikon shëmbet apo jo? Nuk është këtu. Nuk është DSP-s. Jo. Po thjesht mund shëmbet për interesat në pasën dorë. Për skem, megjithatë, Emigrantët është aktualisht ndoshta kryefjala e jetës shqiptare, duket sikur është një rikthim në eksodin e 90-s, por tani më duket më dramatike. Cili që nga çmimi ta fillojmë nga Endriti si regjisor? Pikërisht për këtë arsye, nga që sot, ende sot është kjo rryma e që të rrit po ikin nga Shqipëria, edhe kur mu propozua kjo punë, vendosa të vej diçka që është aktuale. Mos bëjmë, si më thënë, vepra që nuk kanë një kuptim, po ti lejnë diçka njërzve. Jo thjesht artë si qëllim vetë vete. Po, fix. Po që ti nxisin njerëzit, ti lejnë një mesazh të kenë diçka. Për realitetin. Kështu që e mora veprën, si më thënë, e përktheva, e riadaptova në ditët e sotme, duke marrë parasysh emigrantët shqiptarë të ri, djemë të ri që ikin në Angli, ikin një ashtetit, ku do. Qunat e gumoneve. Fix. Edhe unë me Klodin ata luajmë. Kështu që veprë është riadaptuar në ditët e sotme dhe ate po vendosin. Me që përmëndë fjallin ata, kjo vjen nga grupi ata, ju jeni pjesë e këti grupimi, apo kë grupi juftoj që të sinit një vepër arti? Unë jam pjesë e grupit, jam aktivisti grupit, aty e kam marrë shansin e parë për të bërë aktor. Endri është bashkuar kove të fundit, jam qik me vjetër. Jo që ta dishtë, dëmë, po, po. Ta dishtë, vëllin të të. Edhe nuk është era parë për grupin ata që bëjmë shfaqje. Po, sigurisht, kemi bërë edhe një tjetër, në fakt, nëse nuk e bëjmë. Kemi bërë shpesh herë shfaqje politike, kryesisht jemi kujdesemi për qytetin e Kamzës. Ju jeni banor, ti je banor i Kamzës. Unë jam banor i Kamzës. Ti je? Unë në Tiranë. Së shpejti do jetë banor i Kamzës. Po s'ka që? Madje unë jam rritur në Itali edhe kam një vitë. Dallon atë që? Kjo ka pasjen edhe nisma e grupit ata. Duke qenë se kur bëm provat e para, erdhen disa emigrantë në shfaqje për të marrë pjesë. Isha unë në ndërta, unë jam sezonal, herë igi, herë vi, herë këtë. Unë tani jam student, por gjatë verës lërgohem, shkojnë Amerikë. Shkojnë Amerikë? Po. Shkojnë Robin Malzime, punon ndërtim, që shkojnë Amerikë sezonalisht. Po të shi. Po ati e punon? Po, punoj. Okej. Ka marjerë, këshu. Sigurisht. Si gjithë. Nuk është të pretë në studi ligjore. Jo, as pak, jo. Ose të punosh për FBI, për shumë. Dej tani. Jo, tani kam frikë të punoj për FBI, ndër e vore kim pasë ndër, po të shi nuk i ndijet. Êshtë pak i frikshme. Ndërko pak, sa e vështirë është një qytetë dhe një realitet si Kamza, ku njerëzit nuk e perceptojnë si një vënd ku ka mendim, si një vënd ku prodhët art, apo qofse edhe mendim politik të jesh në këtë rrymë dhe mbi gjitha në këto kohë kam përshtypjen një shfaqje e tillë nuk është se i pëlqen shumë bashkisë për shembull, një bashkie që ka një qeveri që është e plotfuqishme në atë territor. Është vërtet. Kemi bërë edhe më përpara sulme, le të themi, kundër bashkisë, duke qenë se bashkia nuk na ka lejuar të marrim pjesë në Pallatin e Kulturës në Kamës. Pallati i Kulturës është si ambient, por nuk është shfrytzuar asnjëherë për shfaqje. U ekziston, po. Ekziston, por nuk shfrytëzohet. Te dera policisë. Po, bravo. Nuk përdoret, duke qenë se edhe neve kemi jemi artista, kërkojmë që qyteti jonë zhvillohet më art, e kemi pas të pamundur, kemi gjetur këto skuta tona, këto si nomad, hapësira të vogla, herë në rrugë, herë në pallatet braktisura që shpresojmë mos shemben. Edhe kjo është teatri të mirëve. E kemi quajtur duke qenë se shumica e qytetarëve të Kamzës nuk kanë qenë teatr ose kujtojnë vetëm teatrin e komunizmit ose kjo është e bukur sepse japim shpresë, japim jetë një teatri që nuk ekziston, por nuk përdoret në Kamzë.
Në fakt, palatin kush e gjeti nga YouTube? Palatin i gjeti grupi. A, grupi. E kështë një identifikuar ta. Qëfar pret, qëfar do gjej publiku që do vit ju ndjeki? Dhe kujt do doni t'i flisnit? Atëhere... Prisni njërës nga Tirana, prisni vend banorët? Jemi t'hapur, si më thënë, në shtërëndësishme që ne t'i flasim gjithve. Okay. Kudo, si më thënë, njërzimit, nuk ka të majtë, të djathë, të... Kamzali, Kamzali Bathorsa, Tiranës, Bathorse... Unë jam Bathorë e gjithë. Që që është shtërëndësishme, si më thënë, që të mesajit i arritë të gjithve. Absolutisht. Edhe sepse nuk është vetëm për emigrantët, po është për në gjithë. Është për ato familjet aty që ngelen mbrapa me kokën ndaj. Po ka shumë mesazhe për jetën. Absolutisht. Kur është data dhe ora? Data është sonte, është premiera në orën 7. Okej, 19:00. 19:00 edhe nesër po ashtu. Sot dhe nesër. Po, sot dhe nesër. Tash dëgjoj, se Kamza është e famshme për këto adresa të çuditshme. Po. Rasti i parë ka qenë një nga po jo a them për histori që ta dini, një nga trafikantët turq të heroinës më të kërkuar në gjithë botën, kapet rastësisht në Shqipëri, dhe e lën në detyrim paraqitje, do thotë e lën të lirë, dhe adresa e shënuar për gjykatën ishte një pallat në Kamës. Kuptohet, atë nuk e gjeti më askush, se një pallat në Kamës është pa jepështë të kështë. Ka humbë. Duhet na... Pa shumë mund si është futur aty dhe nuk ditë dalë. Me siguri mund tjetë akoma, keni në turp në për Kamës në një... Ja, kemi shumë. Kërë ndoshtë aty e ka e pallat i jonë. Mund tjetë një turp në për Kamës që e kërkon qitë bota për trafik në komptarë heroine. Por, besë do jetë në një nga këto rrugët me emra presidentesh botërorë, pallati. Ku ndodhet? Si që vetë klotë? Ne referojmë të Ullini. Ullini është rrethi aty, nuk kemi përdorë kështu Donald Trump, si janë këto rruga Tokio. Do në është Ullini, është Kali dhe Flamuri, apo është Flamuri i pari? E kanë heqë Flamuri. E kanë heqë Flamuri. Flamuri ka qenë i pari, është Ullini, pastaj Kali. Jo ke Kali, një më përpara te Ullini. Te Ullini, te Ullini, pastaj në Djathë është Pallati, ne do kemi... Kthesa për Mbovill aty, apo jo? Jo, është më përpara. Te Flamuri është kthesa për Mbovill. U bëm pak gjellë, miqtë dashur, do përpiqemi... Atëre, shkoni për në qytetin e Kamzës, do e daloni një ulli gigantesk në mes rreth rrotullimit, sigurisht do e kuptoni se ju pengon pamjen për ata që vinë. Dhe aty në të djathtë është një pallat i braktisur kur do të zhvillohet një shfaqje. Ti fillon pak rokamboleske adresa, megjithatë çunat me Gonigardi apo emrin e asaj rrugës? Po FBI-ja për shembull, rruga FBI-s do ishte kryevepër. Megjithatë nuk është ky momenti. Në rast të po. Kështu që do të japim gjithë suportin çunave të grupit ata dhe shfaqja emigrantët. Ju si përfundim në fund shfaqjes, ikni apo rrini? Varet. Varet. Jo, rrim. Rrim? Ja vlen të rish? Varet në qa synimi. Varet qa duhet... Zakonisht të rrim. Ashtu duhet. Ndërko, tema e emigrantëve në artë është një nga ato më pak të prekurat, edhe pse më shumë të ndjeshme. Një pjesë e madhe e botës vuan nga emigrimi, nuk është qef, sigurisht të gjithë lëvizin për një jetë më të mirë, por të gjithë do donin të ishin në vendin e tyre, me mirëqenie dhe me stabilitet. Agim Sulej, karikaturisti, ka marrë një çmim ndërkombëtar për emigrimin dhe për njeriun me valixhen e shqyer që largohet nga vendi i tij. E kemi parë të prekur pak në hapsirën tonë. Pse është e domosdoshme të flasim për emigrimin? Po, më vjen mend tani një batut që e ka Klodi në skenë, në shfaqe, që është nuk iket drejt diçka, por iket nga diçka. Dhe më thonë që askush. Asnjë nuk do t'ikin në Amerikë, gjithë iki nga Shqipëria. A do të? Fix. E qartë. Ndërkohë, Liga Bue, në përsjatjen e vetë si regjizor në të vetëm film që ka bërë, thotë që asnjë nuk iken nga një vend, iken nga vetja zakonisht. Është vetja që s'është e lumtur në një vend si Shqipëria? Ka mundësi. Po, shumë e vërtetë. Si jemi të lumtur këtu, kërkojmë një lumturi diku tjetër edhe kthehemi prapë. Ëndra jote, vendi yt i ëndrave për të jetuar ku do ishte? Unë të doja të jetoja në Shqipëri. Po jo në Shqipëri. Jo në këtë Shqipëri. Jo në këtë Shqipëri. Le ta gjejmë tjetër, ndërkohë, gocat e Kamzës i kanë qef çunat që merren me art, një pyetje barbare. Si më ndonë, Klot, si, si e kalonë? Jam më shumë. Klot, në të regojnë që? Unë mirë jam. Mirë, nuk kam kohë. Klot, është mirë, ndërkohë Klotit dhe Ndriti, cili do sjellin në emigrantët nga Slavomir Mrozhek. Miqtë dashur, në orë 19 do tjetë shfaqja, 27-28 janar,
Te një palati braktisur te Ullini e Gjenikolaj, në Kamëz, te Bulevardi Blu, që vetë aji? Që vetë më Bulevardi? Ashtu që vetë për pashkuar të Bulevardi. Pashkuar të Bulevardi, te rrethrotullimi i parafundit, në të djath, të do të gjeni një palat braktisur, e vështirë atë e të gjesh palati, imaginojnë të braktisur që nuk do e nga troni dot, hyrja është e lirë, kështu që mund dhe duhet të shkoni, veçanërisht për banorët e Kamëzës që po na ndjekin, por dhe për djemt dhe familjarët nga Tirana, atyre që i kanë miqt dhe fëmijët e tyre në emigrim. Ti ke lindur në Itali apo emigruar? Jo, kam lindur në Tiranë, pastaj gjithë si familje emigruam në Itali. Edhe familja ime ende është atje. Okay. Thjesht un ti dolem vete për erdhën në Shqipëri që dalish tamam vete dhe erdha këtej, si më thënë. Isham në turne, erdhëm këtu në Shqipëri tek Skampa në Elbasan, edhe këtu pasaj se që më kapi u mallëngjeva pak, thash po e provoj një herë. Është pak, është thirrja e gjakut. Edhe se kam një vit dhe gjithë këtu. Si dihet? Nuk i dihet, nuk i dihet. Ndodhin gjitha këto gjëra, kështu edhe një herë miq të dashur, eri përsëri thirrjen për sot në orën 19:00 në Kamëz. Te Ullini më vjen keq që do ta jap adresën në këtë formë, por është ajo që është, nuk i bëj unë adresat e Kamëzës, adresarin e Kamëzës. Miq të dashur, do e mbyllim çuna. Ju faleminderit dhe shumë suksese për emigrantët dhe për emigrimin. Uroj të ndodhi sa më pak në të ardhmen. Bashkë do të rishihemi të hënën në 7:00 këtu në Syri Televizion. Do të dëgjohemi në Syri FM 89.8 MHz. Deri atëherë, një fundjavë të mbar. Kujdes me emigrimin.